Partia Demokratike ka listuar të gjitha arsyet përse sipas saj ky sezon turistik ishte i dështuar. Kreu i Departamentit për Turizmin, Partinë Demokratike Jamar Brumaltezi, ka deklaruar se turistët këtë vit u ndeshën me probleme që fillonin nga rreziku i sigurisë së jetës deri tek ndërprerjet e energjisë elektrike apo mungesa e ujit. Bregdeti i Vlorës, siç e dini, u kthye në një lucomare, ndërsa ignoranca dhe vjedhjet me fasadën e lungomarës e kthyen atë në stresin më të madh për turistët dhe vlonjatët. Qeveria ka braktisur me kohë detyrën, ndërsa qytetarët në kulmin e sezonit turistik po bëjnë pyetjet të cilat i kishin harruar prej 10 vitesh, si a ka rend, a ka siguri, a ka drita, apo a ka ujë. Maltezi ka premtuar se kur Partia Demokratike të vinë në pushtet, do të punojë për të rikthyer sigurinë e jetës së të pronës, si dhe për të përmirësuar mjedisin dhe zhvilluar turizmin.